Praktikisht një mundur. I tregove askujt momentin kritik dhe si ndodhi? Ja kam tregu tezës. Ja kam tregu tezës time, që faktisht nuk e kanë ma. Pas kam qenë 27 vjeqe, kur kam marrë në momentin që kam marrë në tari, ja kam tregu tezës, sepse unë kam marrë, kur kam marrë në tari, një herë kam marrë vetëm, edhe do të dosha për me punu, më thamë, si badante, si asistente për plesh, për me fitu lek, më shumë marrë të mitë në atë kohë, në të mitë i kishtë lanë me ishë bëshorti, kisha ba një divorc konsensual, edhe këtu në Itali jeton vjetonte, se për pakesh nuk jeton ma atë i zhejeme, edhe më të rrejt të shpia saj në të ejnëse, edhe më thotë që unë do të një majtë atë ty me shku marrë të mitë, më shumë se tim të regojmë të atë vërtetën, se ti marrë një burë të matë malë, për ta 19 vjetë, se i bëshurë të për këtë 19 vjetë me malë, edhe ma të i për mëslimanë, që pësën i për këtë besimit katolik, nuk ka gjatë kishë, nuk ka, dhe më thanë, por është, dhe më thanë, nga që kam kemë shumë fitare, dhe më thanë, aja nuk e kishtë për i për me, që unë të merësh një burë të një besimit tjetër, po është me gjithë respekti. A ishte, po, po, të rutem. Edhe më tha, dhe më thanë, unë dhe të nëmë t'yta me shumë martëmi, ta në qëllë se tim të regonë të vërtetën, ta, sepse unë të dëshurim në madhë, për atë njërim ta, në ta, unë nuk e kam bestu kur. Edhe aty, më ne, unë t'isha halin që do shumë me shumë martëmi, do shumë unë do shumë me pësun, po do shumë me pësun e këpi, edhe i të regove, ta shikaj, ta shumë kam qënë me përgënuar nga këto njërës, edhe për një atë tash unë e kam marrë sepse kam po të prejken sepse nuk kam qenë e vjeqër. Edhe në ato vite, me ndohesh, tisha dëgjuar që disa grave, ishin prer veshët, disa i kishin edhe brarë, sepse për shorti nuk i ishte gjithë të vjeqër e natën e partë të martesës. E ta unë kisha prejkë bashkëshortit, ishë bashkëshortit që kam pas, ja pa të tregu këtë gjarë në qysh në të dhejmë, në thamë që unë nuk isha vjëgjër, nuk i pa të tregu për përdonimin që kam pësu, sepse, në thamë, kisha ndjesha fetura, ndjesha fetura unë. Faktikisht nuk ka rrenë po ajem. Dhe me gjithë këto që e mbaje nga vetja, që nuk i tregove as kujt në historinë që të ndodhi kur ishte 10 vjeqe, ti me zi prisje që të dilje jashtë Shqipërisë, dhe të thjesht të takoje një mashkull që ndoshta do të mund të ishte më i pjekur, apo në fakt kishe krijuar një aversion ndaj burrave? Atëherë, nuk ka kënë, dhe këtë ndëshkyre me i kja Shqipërjet me taku një mashkull pjekur. Unë kam bëtë të marrë nga burrat, unë dridhë dhe shë. Dhe këtë mund të ishte edhe gjëgjaj, mund të ishte edhe doja, mund të ishte edhe një person krejt i apër të familjes teme, mund të ishte edhe vlaj në usha ka herë, po vlajnë i kam më dvegjëllë që nuk ashtu, por dridhë dhe shatëra, që isha angë, atë nëtë ko angë të nuk një pesh, dhe më thanë edhe kisha shumë prikë, më është do shumë ko që të kemë, por dhe më thanë, du shë betë me ikë nga Shqipëria, nuk me interesu të me gjithë një mashko, kisha mujtë me ikë vetëm, du të kisha ikë ma për parë, dhe më thanë, por dhe më thanë, m për mu s'ka pasë antiko, Itali, Greshi, Prancë, ku do t'ishe, vetëm të largohesha nga Shqipëria. Kam dasht, edhe pas taj e pash, dhe më thanë, nuk po mundesha, edhe ku njoha ishë bëshotën, ta unë duhe shku fa në Greshi, të të motra, edhe aty ka shënë edhe një parë zhgënjimit, sepse ajmë gënjeu mua në të vite, se më tha që do të dikte, se unë nuk të merë janë kërë, të dhja unë që do të dhja në Shqipëri, unë nuk të të merë janë konsiderat parës për shumë. Ju kishet 19 vite diferencë në mosh, pra ishte më i madhë se juve, kishte një fëmijë nga një martese e më hershme, dhe vazhdoj, si të them, një përsëritje tragedisë për ty, të kryohet dhunë edhe ndajteje, deri sa ti edhe humbe foshnje në barka, po? Atëherë, në fëmijën e parë, e kam humbë, faktikisht unë kam humbë dhe fëmijën nga dhunë. Nga fëmijën e parë, e kam humbë nga dhuna, nga goditje. Kurse kam humbë edhe një fëmijë tjetër, kjo është të raport që e them, pa tjetër në River është shkruetër, që pas lindjës e djallit të vogël, që është sot 15 vjeqë djallit vogël, pas 3 mujve unë besh të zanë edhe një herë. Sepse më tishin tënë, ishë vjehra, më tishin tënë që në qohë se u shënë të mi me gji, nuk më besh të zanë. Ta do, dhe më thanë më dhenë të keshë, normal e asho, nuk më besh të zanë. Faktikisht, unë besh të zanë, edhe më dëturuan, më dëturuan
ta abortoj fëmijën. Edhe një nga rrethanat më të forta që më ka dhënë ka qenë bashkëshorti, sepse një shoqat në Shkodër më ndihmoi ta abortoj, sepse nuk i kisha kushtet e mia ekonomike. Është vërtet kjo, në Shkodër nuk kam pas as bukë më hanë kur bie fjala, më kanë ndihmuar haça, daja, tezet, njerëzit që kam pas tapu, ndali mami, babi, vishën gjithmonë më ndihmoshin si me rroba, si me ushqime. Edhe unë nuk punosha sepse nuk më lejohet të punoj. Edhe të mos po atë kushtet e mira, nuk kisha mundësi me rritë edhe një fëmijë të katërt, edhe kërkova ndihmë të një shoqat, por ndihmë do të thonë nuk është për me majt fëmijë, sepse unë kam një gjo do të thonë që unë e urej abortin, unë nuk e du abortin, sepse unë mendoj që është një poshë që briket. Por duke mos më gjetë më bështetin as kujt, sepse dhe më thonë edhe mami tha, o, oh, pa, shika, unë nuk mundëm të me të një mund të aty, të asohet të eka të aty me bapë minë, nuk është të kom, po ishte ndim, do të thamë, për me të një mu, kam një mu për i të atë tre, po të një majtë, por të pashtë dëmë bërë fëmin, ta unë nuk kam që ma shumë, ashtë do, ashtë më është të me mësu mënyrat e për shtetë zanin e po dëshirushme. Unë ma shumë një strejt, kam mësu, kam marrë vesh për mënyrat për shtetë zanin e po dëshirushme, për më mërët nga është të dërinë të pa dëshushme. Ashtë tërë për ata, të më përpara nuk e dija këto mënyra. Mm. Edhe, ju me ishë bashkëshortin, pasi që asë njëherë nuk e denoncuat nga frika, si që po thoni, nga frika se qka do të ndodhë të ndoshta me jetën tuaj dhe të fëmijëve, ju u divorcuat në një moment tjetër më vonë, apo jo? Bashkëshortin, e kam denoncuat. E kam denoncuat në vitin 2012, kur më kërra për jetë parë me kashë rëderës. Tanë me pjesën e mësuar të derës, në karra o kajtë të derë në shken, edhe në karra mund karra për vite me rratë, unë kam tentua dhe vetë brasja, nuk ja kam arritë, sepse karra një shok i ishtë burit, edhe më ka gjetë në shpi, ka le më burin në telefon, edhe ka që më rëgjensë në spital, ku më ka pa një lavash të makot, edhe kam arritë të shpëtoja. Por e kam dërëntu për e parë në vitin 2012. Për atë dhunën. Edhe gjykatësja më ka thënë që ti në qoftë nuk bjen dakord me burrin tënd për ashtu, unë të marrë fëmijë, tha, edhe ti qoj në jetimore. Fëmijët e mi në jetimore, një nënë e babë gjallë, nuk i qoftë atë gjykatësja që kërkosh unë ishe e gashën, po atë gjithçka, ndoshta dhe të rishë në dënusin, për se si që përdetovesh, në jetë në dënusin, bame një pakt me ishë bëshotin, që ajë dëpënin dhe punoja në call center, në të vit ishë në hapë call center në Shkodër, për gjurën italianë, në gjurën italianë kam folë qyshën Shqipëri mirë me telenovela, si tonë shqiptarët, edhe aty fillova të punoja, fillova të bashkë, pa parë aty të ashtë unë si jo, bëllë, ta shi. Edhe nga... Nësa gjatë gjithë kësaj kohë, nëse mund të pyes pak për rolin e nënës tënde në gjithë këto histori, në gjithë këto përjetime tua, të regove më herët për ndoshta raportin e afër që ke pasur me tezën, por nëna nuk është se ka qenë shumë përkrase ndaj teje ndoshta? Atëherë, mami jeme nuk është përkrase, sepse është rritë në atë mënyrë, unë nuk e bëja pa jasaj, sepse ajo është rritë në atë që ka pëthojnë të tjerët. Aja një që ka ditë, një që ka ba. Unë nuk e befa, unë e admiroj mamin të e, përpërsisht që nuk do të arritë të kuptoj kur është vjetë saja, por aja është ka ditë, është ka ba, unë nuk mundë me thamë, me thamë. Kërë ka bërë ajo, Aurora, që t'jemi më korekte dhe me shikuesit, e? Mami s'ka ba që gjo, mami e me s'ka ba, a që gjo, për me në mundë me shpëtu nga dhune. Përpërsisht, bile, unë e kam thamë edhe në një intervjist tjetër, në një moment dëshpërimit, unë e thamë një moment dëshpërimit, sepse nuk ka mundësi, që dhe më thamë një nëmë të kërkoja gjo, po një me dëshpërimit, ku njëtë po pristin, unë da, Aurora, si ka mundësi, tërpi madhe, ashtu, e i kërkoj të ezës të mbriste. E i kërkoj të ezës të mbriste, dhe pse njështë po pristin. Por ajo aqë kapacitet ka patur për atë moment, e ka thamë në një moment dëshpërimit, e ka thamë një moment, dhe më thamë që njërë e ka hirë, ja thëtë vedit, unë e thamë ka hirë, dhe për vedit, më qëllë të kujarë më gjithën. Po vërësisht se nuk duhesh, por e ka thanë që më ka bra mu, më shumë të këka, më kanë thanë shumë kusë për qëka ke thanë, që nuk është e apoj që në këtë qa. Por më ka dhimë të mu, më shumë se atyne që më thërë më për qëka për. Mu më ka bra shpyrë nishtë aja pjanë, por është një gjo që unë ja kam thuar mami,
sepse aja ka thënë një moment të shpërimit, nuk ashte një karrierë për gjana dhe pa i mëllu. Njerëzit e mdhenë falin, Aurora, por është edhe kjo shpreja tjetër, njeri u fal, por nuk haran. E, vërtet, kjo është. Yes, unë fali për nuk... Dhe tanë ajo, edhe pse unë e kam kaluar me psikoterapistën të e me të gjo, dhe shumë, mund dhe më koma. Mund dhe më koma, kjo gjo unë nuk e di, dhe më tanë... Neve... Nuk e orej kur unë jap jetë për vajzën të e unë kam 3.000, një vajzën të vjen, edhe unë jap jetën për shpëtilën, për një jetëmi nuk me intereson të shafën dhynjojën, të shafën bota, në botë, absolutisht. Neve na ke dërguar disa fotografi që janë nga momenti kur ti ke përjetuar dhunën dhe që janë shenja dhe të rënda për të parë, por gjithmonë me lejen të uaj. Të më ditë, pa tjetër, unë e kam publikuar dhe në rritë sociale kjo, sepse, dhe për shë e kam publikuar, e kam publikuar sepse, dhe më thanë, kjo kam qënë unë, kjo jam unë, në vitën 2013, Më thanë, edhe mjeku digjor nuk ishte atë kohë në Shkodër, edhe më tha, e thamë veksimi a banë, se ka kanë gusht, ka kanë 15 gusht, edhe më tha banë foto, kam ba foto për me të regu, edhe aty kam hasë në, dhe më thanë, pa besim e gjuka apses, që, dhe më thanë, fmi, unë pa fmi, nuk e konceptoj jetën. Këmi të minë nështë nuk janë prytë dëshmirë, se nuk janë prytë dëshmirë, dhe asë njënë nga këta, sepse unë nuk e kam dëshë, asë një herë është bashkote. Por, janë dëshurija ma ma dhe jetë, në momentin që unë kam di që rritë më në mjetë, që që, mu më më thanë, dikush, sot, që ti nuk mund është mi pak mi, qoftë edhe një orë, që, më thanë, që ti nuk mund është mi pak, unë lëfë nëmsh, unë jetoj për fitë mi. Dhe jam shumë e lumë të që ti e sot mirë, pavarësisht të gjithë këtyre përjetimeve dhe gjithë këto ngjarje ke kthyer në forcë, Aurora, të lumë dhe shpresoj shumë që tani, ashtu si kam dëgjuar, je shumë rehat, je e lumtur me jetën tënde dhe uroj të jesh kështu deri në fund dhe të jetosh sa më gjatë. Faleminderit. Unë sot jam ndihmës infermier, kam bërë një kurs këtu në Itali, një vjeçar. Edhe jam ndihmës infermier kujdese për personat me aftësi të kufizuara, edhe për pleqt në këtë moment që po flasim. Unë punoj natën, asistoj një person të moshuar me kancer në fyt, edhe asistoj qatë natës. Në vajzën kam fëmijë, kam të tre në shkollë profesionale. Vajza është vazhdo në shkollën për ndimes për pasiqëri, djallit për kuzhinjar, djallit ma, edhe dytit për barme. Unë të jam lumtur ishte edhe martuar. Po pra, ke gjetur dashurin dhe je lumtur me dashurin, apo jo? Kam gjetur dashurin e jetës me një person që kam njohur në rrjetet sociale. Edhe është vërtet dashuria ma madhe e jetës teme, për të vetë me në arsye, sepse aji kjo është burim, respekton fëmijët e mi, i donë, ka një raport të shkëlqyer me fëmijët e mi, edhe janë fëmijët tanë, ai gjithë mund të, janë fëmijët tanë. Më vjen shumë mirë që ti je sot në këtë gjendje. Dhe të falenderoj shumë për mesazhin që përqove dhe uroj që ti t'jesh, t'kesh jetën sa më të lumtur. Të falemderit shumë për kohën, Aurora, e vlerësoj jashtë zakoni shumë. Unë dishtë me bërë vetëm një o dy falemderit, në qështë është e mutë. Po, pa tjetër, më thuaj, se jemi në fund. Unë dishtë të falenderoj shumë artistin Ardi Gjebreja për mundësin shumë ka dhanë në kemë pjesë e programacion të ti, për në folet dhe për libën tim, unë kam shkuar në kujtimit të mija në libën kutje e jevet. Artistin Mirjana Pasha, që më kam bështetur edhe ajo, kam gjerë një mështetje absolutisht të madhe të ajo, edhe Altin Prengën të këmëjgjë i zanave, ku gjithdo e ardhur nga shqitja libët ku tje erët, dhe të shkoj për shtëpinë Rozalba, që është një shtëpi që ndimon gratët dënura edhe fëmijët në nevoj. Këtë libër i dedikohet vetëm gratët dënura. Asë gjë nuk të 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 gratë. Faleminderit shumë dhe mirë bëre, sepse duhej përmendur të gjithë këta që kanë marrë iniciativën që të përqojnë këtë mesazh përmes historisë tënde, gjithmonë me lejen tënde për të botuar libër dhe t'ju dedikohet gjitha këtyre grave që mund të kem pasur historitë në gjashme. Të faleminderit shumë, Aurora, dhe njëherë. Respekte.
Gjithashtu. Ishim me Aurorën nga Italia, tani jemi në fund fare për të mos thënë që kam kaluar dhe minuta. Faleminderit që më arbret si çdo ditë tjetër për prezencën. Takohemi sërish nesër, normalisht kemi nisur javën dhe do e mbyllim bashkë. Ju ftoj që të vazhdoni të jeni më atë vonë edhe më tutje. Natën.